Një shqiptare nga Maqedonia e Veriut u mbajt në paraburgim dhe u detyrua të paguante një gjobë në Serbi vetëm sepse djali i saj 9 vjeç kishte një bluzë me shqiponj. Ngjarja u denoncua nga ambasadori i Kosovës në Maqedoninë e Veriut, Floran Qehaj. Një shqiptare nga Maqedonia e Veriut u mbajt në paraburgim dhe u detyrua të paguante një gjobë në Serbi sepse djali i saj 9 vjeç kishte një bluzë me shqiponj, ka shkruar ambasadori kosovar në Maqedoninë e Veriut. Për rastin e fjalë ka raportuar Mediumi Gazeta Koha në Maqedoninë e Veriut. Afër Beogradit, një patrullë policisë serbisë ka ndaluar veturën në shqiptarin nga Gosivari e i kanë marrë në stacion të policisë vetëm sepse djali i tyre i mitur kishte veshur një bluzë me shqiponj. Dhe kundërkaq e reja është pallur non grata për 7 vjet në Serbi.